Falenderimi i takon Allahut Xhëleshanehu. Allahun e falenderojmë. Prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje nga Allahu Subhanehu ve Teala prej veprave tona të këqija dhe veprave që shejtoni mallkum na shtyn me i bon. Salavatet, selamet qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi barë besimtarët musliman që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Muhamedit alayhis salam gjerë në ditën e fundit. E lusim Allahun Xhëleshanu që Allahut na bëjë nga robërit e tij të dëgjueshëm dhe urdhnat e tij të zbatojmë me përpikni. Vëllezër të nderuam, natyrisht se jeta e njerëzve karakterizohet në dy mënyra të vepruarit. Veprimi i keq dhe veprimi i mirë, apo punët e mira apo punët e këqija. Mirë po, të dyja këto janë punë të cilat e japin edhe rezultatin e tyne dhe rezultati i tyne për punë të mira është kënaqësia Zotit Xhëleshanu dhe xheneti i Allahut Xhëleshanu. Ndërsa për punë të këqija është hidhërimi i Allahut Xhëleshanu dhe xhehenemi i Allahut Xhëleshanu, Allahu na ruajt nga xhehenemi. Andaj shohim në një hadith që transmeton Enes ibn Malik se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ka prej njerëzve që janë qelsa të mirësive dhe dryna të keqes. Dhe ka prej njerëzve që janë qelsa të këqijave dhe dryna të smirës. I begat është, i fituar është, ai njeri i cili Allahu ja ka mundësu që në durët e ti të jenë qelsat e të mirësive. Ndërsa i humbur dhe i mirë është ai njeri i cili i ka në durët e ti qelsat e të këqijave. Ky është hadithi për nga meri sallallahu alaihi wasallam që dietarët kanë bën libër me ta. Që dietarët kanë fol shumë me ta, muhadithët kanë fol shumë me ta. Mi po ne do të cekim disa pika të cilat kemi pa të arsyshme se janë në interesin ton dhe do të shohim se çka ka dashur me thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në vetë kuptimin, pse ka përmend pejgamberi alaihi salam qelsin dhe drynin? Për arsye se në kuptimin e tyre kanë thonë muhadithët dietarë që e kanë komentuar këtë hadith, kanë thonë se qelsi është një mjet që veç hap dyrë. Apo e simbolizon që me qelës e hapish çdo derë që e ka mbyllë dikush. Në këtë rast, njeriu që e ka këtë qelës është qelës i mirësive që i hap mirësit Allahut Xhëleshanu çdo kund ku shkon, çdo pun që e vepron. Allahu ja ka mundësu që ky me pas qelësin e mirësive. Dhe qelësi më i madh a dini cili është? Qelësi më i madh është qelësi i xhenetit. Qelësi i cili do t'i hap dyrët e xhenetit për të hyrë xhenetlit aty. E lusim Allahun që të jemi pjesëtar të tij, ya rabbil alamin. Ndërsa sinonimi i drynit ka për qëllim i mbyll. Pra, ato që i ke bo i mbyll dhe nuk vazhdon më tej më. Mirë po ne do të mirëmi sot pak me pjesën e parë të hadithit me ata njerëz të cilët janë qelësi i mirësive. Dhe për të qenë qelësi i mirësive, duhet t'i kemi parasysh disa pika. E para, sinceriteti është shumë i rëndësishëm në qenë sinceriteti me Allahun Xhëleshanu. Sepse me sinceritet ti e hapë gjdo mirësi. Me sinceritet ti i prinë gjdo mirësi. Kur ti je i sinqert për Allahun Xhëleshanu, kur ti vepron me sinceritet, pa dyshim që mirësit kanë me ndjek ty, të mirat kanë me ndjek ty. E dyta, të jetë kërkush i zelshëm i dituris, të di, të ledzon, të mëson, sepse dituria është ajo që ja hap rrugët ati, po jo rrugët e këqija, rrugët e mira. Mos me nejtë si ata personat që e kanë me të nime, po jo që e kanë me dije. Sepse ai që e ka me të njime, ai domi i ti është shumë më i madh se sa dobija. Dërsa ai që e ka me dije, natyrisht se mirësit e ti janë shumë të mëdhaja. Andaj sot në jetën tonë, në përditshmërinë tonë, gati se shumica njerëzve e kanë me të njime. Një lajmë me lexuar në Facebook, me njëherë e bën të mirëqen.
Më njëherë e bën të vërtet. Më njëherë mendon se kjo është e vërteta. Ndërsa Islami nuk na lejon këto paragjykime me i pas. Bile bile Allahu Xheleshanu në një ajet kuranor po na thot nëse ju vjen një lajm nga një i mosbesueshëm, largoni atë lajm, pa e vërtetuar mirë mos e besoni atë lajm. Mos e besoni atë lajm. Andaj dituria është ajo që e hap çdo horizont, që e hap çdo rrugë, që e hap çdo derë të mirësive. Dhe ky njeri që ka dituri, natyrisht se i ka qelësat e mirësive në dorën e ti. Ja ka mundësu Allahu Xheleshanu këtë punë. E treta, ti përkushtohesh adhurimit Allahu Xheleshanu, sidomos adhurimeve të cilat ti ka bo obligim Allahu Xheleshanu. Për me qenë njeri i cili i ki qelësat e mirësive, natyrisht se ti duhet me ju përkushtu aty në ibadeteve që Allahu ti ka urnu ty. Sidomos namazin. Sidomos namazi. Sa e sa tregime ju kemi tregu dhe kemi thonë se namazi ka qenë qelësi mirësive, se namazi ka qenë zgjidhje, se namazi ka qenë mirësia vetë në ta. Pra njeri kur ka pas probleme, kur ka pas mërzi, kur ka pas depresion, namazi ka qenë vepra e cila e ka largu nga këto gjona dhe e ka bo njerit mirësive. E katërta të zbukurohesh me moralet larta dhe të vyra, e të largohesh nga moralet e ulta. Njeriu ka nevoj me morale mu zbukuru. Nuk ka nevoj mu zbukuru shpia me drita. Nuk ka nevoj shpia mu bo me bredha. Nuk ka nevoj shpia të mu bo si kurse të gjithë në banor të kësaj hone me thonë Happy Christmas. Nuk jo kjo punë o vlezër të ndëru. Na kemi ku ja bëjmë Happy Christmas. Kemi ku ja bëjmë, janë të fesë tyne, mirë po, nuk zbukurohet kështu identiteti ytë njërzorë. Zbukurohet me virtyte, me morale, këne e ki rrugën lëqë, këne e ki rrugën kret letra, këne e ki bërlogun paraderës, këne e ki oborin kret bërlog, a ne vend drita në shpi. Amani Allah, mos e ashtu. Ta zbukurojmë njërë vetën tonë me morale, me edukatë. Me edukat, sepse na mungon kjo edukat. Na mungon edukata edhe cjallës tonë ndaj të familjes tonë, ndaj familjes tonë, ndaj babës tonë, ndaj nonës tonë. Çdo ditë histori të trishtueshme, çdo ditë histori të pakuptueshme. Djali nuk hin me ja fal namazin xhenazës nonës. Djali nuk e shen nonën. Djali nuk shkon me vizitu babën. Këto janë histori të trishtueshme. Çfarë edukat mundesh me pas ti? Çfarë bukurie, çfarë zbukurim mund të bëj ti? 100.000 drita me ti vut ty në trup, ti s'ke zbukurim. Ti je i shumtuar. Ti je i shumtuar, pse nuk e ke zbukuruar veten tënde me morale të mëdha. E pesta, të shoqërohesh me njerëz të mirë. Dhe të largohesh prej njerëzve të këqij. Dhe kur të shoqërohesh me njerëz të mirë, të rrish në për ambientet ku rrin ata njerëz të mirë, sepse ato ambiente i përthakojnë me laqet, i rrethojnë me laqet, dhe ato ambiente janë sigurta vëllezër të nderuar. Ato ambiente janë sigurta. Dhe mos të rrish me shoqëni të keqe, sepse ato shoqëni të keqe ku rrin, ku kanë nejen e tyne, ato ambiente janë të përthakuar me shejtan. Dhe kur të rrish me shejtan, gjen belaja. Gjen belaja. Andaj, duhet të shoqërohesh me njerëz të mirë, kjo është mirësi. Dhe e fundit e gjashta, lutja. Është kjo që e përmbyll kret. Lutja drejtuar Allahut Xheleshanu. Lutja që duhet t'i lutesh Allahut Xheleshanu për çdo gjë që e ke bën apo nuk e ke bën. Lutja që i drejtohesh për mirësi ndaj Allahut Xheleshanu është qelësi i kryesoreve të mirësive. Andaj e shohim në një tregohet në një rast se Hazreti Musa alayhis salam po e pyet Allahun Xheleshanu dhe po i thot ja Allah kur të vjen robi me gjinoa me ty ty dhe thot o Zoti im çish i përgjigjesh ti po i thot Allahu Xheleshanu o Musa kur të vjen robi me gjinoa dhe më thot o Zoti im unë i them të përgjigjem o robi im të përgjigjem o robi im të përgjigjem o robi im. Pastaj Hazreti Musa po i thot, po kur vjen në robi yt, që është pa gjinohe,
me mirësi, me punë të mira, qësh i përgjigjesh? Tha, o Musa, ku të vjenë robi im me se vape i përgjigjem, të përgjigjem o robi im. Tha, ja Allah, si ka mundësi që robi me gjinohet të herë dhe për të zoti im dhe ti tri herë për i thush, të përgjigjem o robi im, dërsa robi ju që të vjenë me se vape dhe për të thot, o zoti im dhe ti po i përgjigjesh vetëm një herë, të përgjigjem robi im. O Musa, tha, kur të vjenë robi im me gjinohet, tha, mbështetet në mshirën teme, mbështetet në fuqin teme, në takatin teme, dërsa ku të vjenë robi im me se vape, mbështetet në veprat e ti. Andaj e para ka vlerë ma shumë, pse? Sa ai njeri që mbështetet në mshirën e Allahut Xheleshanu, ai njeri i ka mirësitë e ti në dorën e ti. I ka mirësitë e ti në dorën e ti. E lusim Allahun Xheleshanu që nga ky hadith që e tham të kuptojmë se njeriu duhet të luftoj dhe duhet të angazhohet gjithmonë që ti ketë mirësit apo qelësat e mirësive në dorën e ti, e asesi të mos i ketë qelësat e të këqijave në dorën e ti. Dhe e lusim Allahun na që kur mos të jemi nga ata që mirësit tona ti mbyllim dry, por mirësit duhet ti hapësh dhe duhet ti bësh në përditshmëri dhe duhet të vazhdosh gjithmonë me mirësi, me mirësi, me mirësi. Zoti na boft mundur të jemi nga ata banor, ja Rabbil Alamin. Zoti u ndihmoft gjithë muslimanve ku do të që janë. Zoti u ndihmoft edhe gërbeqit që po kthehen, Allahu i rujt nga rrugë. Allahu ju ndihmoft në rrugët e tyne. Allahu ja u lehtësoft udhëtimin e tyne dhe të qëndrojnë në familjet e tyne sa më mirë dhe të kalojnë çaste më të lumtura dhe më të mira dhe të bashkohen me familjet e tyne dhe të ndjen kënaqësi dhe të ndjejmë edhe ne kënaqësinë me bashkimin e tyre. Lusim Zotin Xheleshanu që Allahu t'i pasunoj të varfnit tan, t'i shiroj të smutit tan dhe t'i mshiroj të vdekurit tan. E kulu kauli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa akhiru dawana, wa alhamdulillahi rabbil alamin.